edhe dy police të reja janë bashkuar policisë së Kosovës. Besjana dhe Genta Jashari janë dy motrat nga Ferizaj që diplomuan si police. Ato kanë publikuar fotografinë e diplomimit në profilet e tyre. Pastaj në media e rrjetet sociale të shumta është ripostuar fotografia e tyre. Dhe një gjë e tillë ka shkuar virale. Fatkeqësisht mbi 99% të komenteve ndaj tyre janë seksiste. Fotografia e tyre është shpërndarë edhe në TikTok, ku tregon se si shumica dërmuese e komenteve janë me konotacion negativ. Poshtë fotografisë shihet një sër komentesh denigruese, si ja vlen me dhan kjo. Unë s'kam leje dhe voziti çdo ditë ka villigji, e kam një BMW M4-01234AG. Me ca do ta luftojnë krimin. Një tjetër ironizon shumë shpejt mbrin mu botogere ose kapitene. Fort ko ka thyn midis që kjo b**t për pjet n'ngull. Pas kan me ju thyn drimit natës. Pas kan me a thyn togerit. Komentet idioteske vazhdojnë, një tjetër person komenton. Po i pështej kanë qatë stacion që do të punojnë. Valla pas kan mu knaq kolegët. Ja pas ka thynaj komandanti. Veç police nuk munen me kanë këton profesion të gabum ko kanë shku. Pas kanë me avthy policve tu i iq. Bie në sy se shumica dërmuese e komenteve vijnë nga profile false.